Ambasada Gjermane jep njoftimin e rëndësishëm për shqiptarët që duan të punësojnë në Gjermani. Së fundmi, Ambasada Gjermane në Tiranë ka risjell edhe njëherë në vëmendje kushtet që shtetasit shqiptarë që do të vazhdojnë të kenë nevojë për pajisjen me vizë pune nëse duan të nisin një marrëdhënie punësimi në Gjermani. Sipas këtij njoftimi të ambasadës, për këtë vizë duhet të aplikohet pranë ambasadës gjermane në Tiranë, përpara se të ndërmerret udhëtimi drejt Gjermanisë. Njoftimi me përmbajtje të ndryshme nga kjo, të cilat çarkullojnë pjesërisht dhe në media, nuk janë në përputhje me kuadrin ligjor në fuqi, shkruan në njoftimin e saj ambasada gjermane. Ja informacioni i plot. Udhëzimet e përgjithshme rreth aplikimit për vizë. Persona që ju drejtohen jashtë territorit të ambasadës dhe që ju ofrojnë lehtësia në aplikim për kundrejt parave, nuk janë personeli ambasadës dhe nuk i lidh asgjë me ne. Krahas kësaj, ambasada këshillon urgjentisht të mos lini takime përmes agjensive të punësimit të ashoquajtur agjenci vizash. Rezervimi një takimi bëhet në mënyrë të pavarur dhe pa kosto përmes faqes së internetit të ambasadës, përmes një kërkese me email, apo përmes kontakteve të tjera me ambasadën dhe mund të merrni këshillim të kualifikuar dhe pa kosto lidhur me çështjen e vizave, udhëzim rreth aplikimit për viza faqshkurtër, që nga data 15/12/2010 për shtetasit e Shqipërisë dhe Bosnjë-Hercegovinës, hiqet detyrimi pajisjes me vizë për qëndrime afatshkurtra sipas nenit 1, paragrafi 2 i rregullorës së qëndrimit. Heqja detyrimit të vizave vlen për bajtësit e pasaportave biometrike. Tarifa e vizës, për shkak të një ndryshimi të ligjit, tarifa për lëshimin e një vize kombëtare, D-viza, nga data 1/9/2017 do të kushtojë 75 euro. Tarifa për viza Schengen, C-viza, mbetet e pa ndryshuar 60 euro. Deri më tani dhe përjashtimet për pagesat e tarifës mbeten gjithashtu në fuqi dhe të pandryshuara. Të gjitha tarifat paguan si kurse edhe më parë në lek, si pas kursit aktual zyrtar të këmbimit. Kopritja për aplikantët. Nisur nga një fluks i lartë kërkesash për data aplikimesh për vizë, shpërndarja e tyre bëhet me ndihmën e një liste datash dhe oraresh. Lutemi të regjistrohoni kërkesën tuaj për një takim me qëllim aplikimi për vizë punësimi sipas nenit 26-2 të ligjit për punësim e të huajve. Rregulloria për Ballkanin Perëndimor. Datat dhe oraret e intervistave do të caktohen strikt në mënyrë kronologjike sipas regjistrimit. Koha e pritjeve për një datë apo orë interviste momentalisht është qertësisht më gjatë se një vit. Datat dhe oraret për intervista do të jepen për sa kohë do të jetë i vlefshëm neni 26-2 i ligjit për punësim të huajve. Sipas kuadrit ligjor aktual, ky afat përfundon në 31/12/2020. Përpara se të kapni telefonin, mundësitë e ambasadës gjermane në teknikë dhe personel për të dhënë informacione të natyrës konsulore përmes telefonit, për fat të keq, janë të kufizuara. Gjithashtu punonjësit nuk mund të përgjigjen ndërkohë që janë duke punuar në sportel. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, Jeto Shëndetshëm.